Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën letërsi, klasa 11 kemi temën mësimore Vëllezërit Karamazov nga Dostojevski. Rezultatet e të nxënit. Nxënësja përshkruan dhe analizon mjedisin dhe kohën, evidenton strukturën dhe kompozicionin, dallon dhe përmbledh ngjarje kryesore të veprës Vëllezërit Karamazov, veçon tiparet e stilit dhe analizon e shpjegon se si ndikojnë ato te lexuesi, dhe në tekst analizon personazhet duke u bazuar në përshkrimet e autorit dhe mendimet, fjalët, veprimin, bindjet. Reflekton mbi veçoritë e realizmit të shfaqura në veprën artistike dhe vlerat e kësaj vepre. Situata të nxënit, diskutim rreth veprës. Fjalët kyçe, 4 pjesë, epilogu, dashuria e dy fisht, Aljosha, tortura e Zotit, triumfi i jetës, të gjithë janë profet. Ju keni lexuar materialin teorik në libër Vëllezërit Karamazov, që kishit detyrë shtëpie nga era e kaluar. Të saktisojmë tani hartën e ngjarjes. Koha dhe hapësira. Kjo vepër u botuar në 81 në 2 vëllime. Lloji është roman realist modern. Struktura e veprës dhe rrëfimit. Është i organizuar në 2 vëllime, vepra përbëhet nga 4 pjesë dhe epilogu. Vëllimi i parë përmban 2 pjesët e para, ku secila pjesë ndahet në 3 libra ose krerë. Vëllimi i dytë përmban pjesën e 3.4, secila pjesë ndahet po nga 3 libra ose krerë, pra e gjithë vepra është organizuar në 12 krerë. Përmban një sër elementesh moderne si dhe teknika rrëfimit të shumëllojshme. Rrëfyesi është një shkrimtar i veçpallur i cili duke i përcjellë në mënyrë të drejtpërdrejtë përcaktimet e ndjenjat e tij për personazhet e veprës, bëhet edhe vetë një karakter i veprës. Mungesa e një zëri autoritar që rrufen. Rrëfimi i bashkëngjitet teknika e individualizimit të gjuhës së personazhit. Karakteristikat të rrëfimtarisë së Dostojevskit janë: përdorimi i burimeve të ndryshme të informacionit, trajtimi i subjekteve artistike pa nga shumë këndvështrime. Subjekti dhe kompozicioni. Libri i parë titullohet Historia e një familjeje të vogël. Këtu njihemi me historinë e familjes, me babain Fjodor Karamazovin, i cili është martuar 2 herë dhe kishte 3 djem. Në martesën e parë ka Dmitrin, në martesa e dytë Ivanin dhe Aljoshën. Libri i dytë, Një takim kreti pa vend, është takimi me Murgun Sozima për të zgjidhur mosmarrveshjet mes Fjodorit dhe të birit të tij Dmitrit për trashëgiminë. Libri i tretë, Epshorot. Kemi trekëndshin e dashurisë Dimitri, Krushenka dhe Jati Fjodor. Këtu tregon edhe ngjashmërinë me Dimitrin dhe babain e vet si epshet e tyre. Libri i 4, Aljosha ndërhyn të shpëtoj Ilushën që po e ngacmonin disa nxënës shkolle. Ky i fundit e kafshon. Ai më pas merr vesh se është djali i kapitenit Snergeriov që Dimitri e kishte rrahur dhe fyer. Libri i 5 është Pro dhe kundra. Kemi takimin e Ivanit me Aljoshin. Ivani gjëmbron ideologjinë racionaliste dhe nihiliste në Rusinë e kohës, pra dhe ishte një ateist, dhe Aljoshin një rishtar në fe. Ivani i tregon mbi inkuzitorin e madh, i cili thotë se liria e zgjedhjes më së mirës dhe së keqes që Krishti ia la njerëzimit ishte një barr që u la për njerëzit. Kalojmë tek libri tjetër. Murgu, libri i 6, Murgu rus. Murgu Sozima në prag të vdekjes përfaqëson një filozofi që i përgjigjet asaj të Ivanit. Libri i 7, Aljosha. Lëkundja e besimit të Aljoshës nga vdekja e Sozimës. Nga kjo lëkundje ai largohet nga manastiri dhe përpak bie në kurthin e Rakitinit drejt rrugës së mëkatit. Në këtë libër afrohet me Grushenkën. Libri i 8, Mitia. Kemi ndeshjen mes Atit e djalit Dmitrit, në mes të cilit qëndron Grushenka, e cila rënd pas shpëtimtarit të saj, në këtë rast Fjodorit, duke të hequr pas Dmitrin, i cili përfundon duke vrarë të Atin, e cila është një enigmë, pra nuk na jepet nga Dostojevski ky akt. Vetëm në fund shohim vetë Dmitrin duke vrarë Gregorin. Dmitri përfundon duke vrarë të Atin, pra kështu aludohet, fiton dashurinë e Grushenjës, por në këtë rast ai arrestohet. Këtu kemi dhe Smerdjakovin, fëmijën e jashtëligjëm të Fjodorit, i cili është edhe një i dyshuar tjetër për vrasjen e Fjodorit. Kemi librin tjetër, librin 9, Hetimi paraprak. Hetimi për vrasjen e të Atit për Dimitrin. Gjendja e keqe e tij kur nuk e besojnë se nuk ka vrarë të Atin, pranon se ka vrarë Gregorin, i cili më pas
e merr vesh se ka shpëtuar dhe nuk ka vdekur. Libri 10, kemi Ilyushën që e hasëm në librin e 4 dhe marrëdhënien e tij me të Atin. Libri 11, Dmitri ka ndryshuar në burg. Takimi i Ivanit me Smerdyakovin dhe dëshmia e këtij të fundit se ishte ai e jo Dmitri që e kishte vrarë babain dhe gabitur, na tregon edhe një herë se Dmitri është i pafajshëm. Në fund, Smerdyakovi gjendet i vdekur. Libri 12, satirizimi i të gjithë dëshmitarëve në gjyqin e Dmitrit nga Dostojevski. Ivani rrëfehet për të marrë përsipër fajin duke thënë se Smerdyakovi e kishte vrarë babain duke u nxitur nga ideja e Ivanit gjithçka lejohet, por nuk merret parasysh. Pika e kthesës është dëshmia e mallkuar e Katerinës, ish të fejuaras të Dmitrit kundër tij, e cila e dënon, kjo dëshmi pra dënon me 20 vjet dënim në Siberi. Epilogu, Ivani dhe Katerina kanë bërë plan që Dmitri të arratiset. Ai nuk pranon, më pas të dy shkojnë në Amerikë, romani mbyllet me frymën e faljes, pajtimit dhe mëshirës kristiane. Tani, personazhet kryesorë janë Fyodor Karamazov, Ivan, Aleksej, Dmitri, 3 djemtë e tij, Murgu Sozima, Katerina Ivanova dhe Grushenka. Analiza e personazheve.